atë se çfarë është zhvilluar dhe vijon të zhvillohet në komisionin e posaçëm për inceneratorët, do të diskutojmë tani me Klevin Mukën, gazetarin ton këtu në Aty CNN, i cili ka ndjekur gjatë gjithë këtyre kohëve, ditëve kur komisioni ka patur seanca të një pasqyeshme. Klevin, mirëmbrëma, përshëndes. Atëherë, objekti secilit prej personazheve të njohur të politikës son sot në komisionin e inceneratorëve, cili ishte, pra për çfarë u pyetën secili prej tyre? Po Arlind, kryetari i Bashkisë Tiranë zoti Erion Velia ju pyet fillimisht lidhur me lëvrimin e fondit që bashkia ka bërë dhe lidhjen e një kontrate ekstra, një shtesë në kontratë prej 45 milion eurosh e Bashkisë Tiranës me koncesionarin e inceneratorit të Sharrës për depozitimin e dherave. Zoti Velia i ka nënshkaluar Këshillin Bashkiak dhe ka patur një bashkëbizetim dhe një lidhje zyrtare dhe formale nëpërmjet shkresave me kompaninë e inceneratorëve personale pa marrë miratimin e Këshillit Bashkiak. Kjo ishte edhe pyetja e zonjës Tabaku, përse u lidh në mënyrë personale me kompaninë dhe nuk pati një bashkëbizetim apo një diskutim me Këshillin Bashkiak të qarkut të Tiranës. Zoti Veliaj e dha përgjigjen e tij, ndërsa fillimisht u fut në terma politik dhe jo teknik, deklaroi se zonja Tabaku nuk mund të kërkoj dhe nuk mund ta bëj një pyetje të tillë përsa kohë familja e saj po ndërton fushën aviacionit. U shoqërua më shumë gjatë gjithë debatit dhe marrjes në pyetje zoti Veliaj, u shoqërua me debate gjithë pyetja e tij për rreth 4 orë dhe u fut në terma politik dhe jo teknik, pati akuzat të ndërsjelta mes zotit Veliaj dhe zonjës Tabaku, zotit Veliaj dhe zotit Basha, pavarësisht se ky i fundit nuk është pjesë e komisionit hetimor për inceneratorët, si dhe antarëve të tjerë të Partisë Demokratike të pranishëm në seancë. Ndërkohë, pas 4 orësh dëshmit, zotit Veliaj u mor në pyetje sekretari përgjithshëm i Këshillit Ministrave, zoti Ëngjël Agaçi, i cili u pyet lidhur me një procedurë prej 17 procedurat cilat janë zhvilluar brenda një dite në 17 nëntor 2014 në Mosgaboj, zonja Tabaku e pyeti nëse ka patur zoti Agaçi një lidhje me kompaninë e inceneratorëve dhe i ka favorizuar ato duke bërë 17 procedura dhe duke anashkaluar ligjin. Zoti Agaçi dha përgjigjen e tij se në datën kur pretendojnë demokratët se shkelur gjigji nga zoti Agaçi ka patur vetëm një vendim të Këshillit Ministrave dhe për këtë deklaroi se kjo është afishuar dhe zyrtarisht, kështu që mund ta shohin demokratët dhe sipas tij kjo pikë nuk qëndron. I fundit në radhë për dëshmuar, të paktën deri tani është zoti Gjiknuri, i cili është pyetur fillimisht lidhur me lidhjet e tij me tre aksionerët e inceneratorëve, Stella Gugallia, Klodian Zoto dhe Mirel Mërtiri. Ka planuar se një zotin Klodian Zoto ka patur një bashkëpunim me të kur ka qenë ministër, sekretari përgjithshëm i Ministrisë së Mbrojtjes në vitin 2001 dhe deklaroi se ka patur një njohje me të në atë funksion më pas për shkak detyrës së tij, por mohoi kategorikisht që të ketë udhëtuar me ndonjërin prej tre aksionerëve dhe të ketë lidhje të tjera apo të ketë favorizuar në detyrën e tij për lidhjen e kontratës inceneratorëve, Arlind. Nesër dim që në agendën e komisionit është pjesë e saj, pra pjesë e agendës është zoti Rama, i cili ka radhën për të paraqitur. Është e konfirmuar pjesëmarrja e tij në komision, Klevin, dhe ka detaje informacione të paktën që dihen deri më tani se pse do të pyetet zoti Rama nesër në komision? Është e konfirmuar pjesëmarrja e kryeministit Rama, do të jetë i pranishëm në sallën e kuvendit në orën 12 për t'u marrë në pyetje dhe për dëshmuar lidhur me çështjen e inceneratorëve. Ka patur akuzat të shumta nga demokratët, kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha e ka akuzuar pothuajse në 3-4 muajt e fundit vetëm zotin Rama si përgjegjës kryesor të aferës pretenduar nga demokratët për inceneratorët, teksa ka deklaruar se ministri i mjedisit zoti Lefter Koka është vetëm bishti i kësaj afere dhe asgjë në qeverinë Rama nuk bëhet pa marrë miratimin e kryetarit, kryeministrit Edi Rama. Pra, dhe do t'i vijen përballë këto akuza vetë personalisht zotit Rama nesër në orën 12 në komisionin hetimor, Arlind. Nga sa është parë gjatë gjithë këtyre ditëve, Klevin, në lidhje me ata që kanë dëshmuar dhe janë marrë në pyetje në komisionin e posaçëm, mund thuhet për ndonjë prej tyre që le të themi është veshur me një farë përgjegjësie sepse ka një farë perceptimi që askush prej tyre në momente shumë të rëndësishme të gjithë tyre kohëve, ku janë futur në filtrat e komisionit, pra periudhat të caktuara dhe të rëndësishme sa i takonin inceneratorëve, nuk kanë marrë një përgjegjësi për sipër.
Si pas juritet të Bakut, kryetares komisionit, 80% e personave që kanë dëshmuar në komisionin hetimor janë përgjegjës dhe kanë gisht në aferën e inceneratorve. Të paktën kështu ka deklaruar në një seancë të javës së kaluar. Demokratët pretendojnë se të gjithë, pra pjesa më e madhe të paktën e personave që kanë dëshmuar kanë gisht në aferë, apo të paktën janë në djeni të aferës që është bërë me inceneratorët, por përsa i përket personave që kanë dëshmuar, asnjë prej tyre nuk ka pranuar të ketë përgjegjësi direkte, apo se vendimet që ai ka marrë në një post saktuar në qeveri kanë ndikuar drejt për drejt për të favorizuar një nga tre aksioneret e kompanisë së inceneratorëve, kështu që deri më tani nuk është se ka patur ndonjë person që të pranojë, qoftë edhe minimalisht apo qoftë edhe pa u kuptuar, pa e kuptuar personalisht se po del në shkelje flagrante që ka bërë faj ose është fajtor lidhur me aferën e inceneratorëve Arlind. Gjithsesi pritet të shohim se si do të konkludojë raporti përfundimtar i Komisionit Hetimor për Inceneratorët. Më datë 25 duhet të jetë i përfunduar ky raport dhe të dorëzohet Kuvendit dhe SPAK-ut. Nuk dim se sa do të bien dakord palët për të nënshkruar dhe për të përpiluar një raport përbashkët dhe të dalin konkluzionet përbashkëta Arlind. Ka një precedent i cili cilësohet si jo fort optimist në lidhje me këtë të fundit që sapo përmendë Klevin. Pra, raporti i cili i dërgohet parlamentit ka sinjale se mund të dalë ky komision me dy të tillë, pra një nga krau i opozitës dhe një nga krau i socialistëve në komision. Në fakt, në këtë tre muajsh operim, duke marrë parasysh dhe rikalkulimin që bëri këshilli mandateve dhe rregullores, nuk ka patur dakordësi, të paktën nuk ka qenë evidente dakordësia me spalve, edhe për procedura minimale, nuk ka patur dakordësi. Duam të kujtojmë që vetëm në muajin e tretë u miratua plani hetimit i Komisionit Hetimor për Inceneratorët. Pra në tre muaj nuk ishte miratuar ende plani hetimit. Palët nuk ishin rënë dakord që të miratohet një plan i përbashkët se si do të punonin dhe si do të operon të këj komision e timor. Kujtojmë gjithashtu që Zoti Edmond Spao, ish antari Komisionit e timor për inceneratorët, u tërhoq për shkak se nuk gjente dakordësin e palës kundështare, majorancës, për të marrë vendime. Kështu që Zoti Spao deklaroj që nuk do tjetë më pies as një komision e timor për sako nuk është shumice antarve e që do t'i përkas ati që do t'a propozoj komisionet e timor. Kështu që nuk pritet të ketë një dakordësi, nuk e dim gjithsesi nëse mund të ketë ndonjë magji, siç ndodhi për shtyrjen e afatit dhe për miratimin e planit hetimor, si me magji pas votës që u dha për zgjatjen e afateve të vetingut, u miratua dhe plani hetimor i Komisionit të Inceneratorëve Arlind. Klevin Muga, falenderoj për këtë bisedë që zhvilluam.